Kush nuk e njeh këtë personazh? Një njeri shumë pozitiv mbi të gjitha që ke kënaqësi të kalosh kohë me të. Jemi me Flamur Binaj në fund. Muli, më mirë Muli. Muli i shkurtër. Mirëmëngjes, Flor Binaj, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është përshtatur ky emër i ri? Po, po, erdhin shumë natyrshëm. F për F, Muli është më mirë, domethënë. Se unë pashë kisha postuar fakte edhe në rrjetet sociale dhe qesha shumë, ishte një deklaratë për gjithatë ata që ndoshta e kanë humbur si moment një deklaratë kreut opozitës Lul Basha që kishte përmendur Florin, si duket nuk e shifte shumë portokallin se ta ngatroi emrin tha Flamur. Mirë, dhe me shifrat s'është ishte mirë, është si puna ime, ndoshta ka pas probleme me emrat edhe me shifrat. Unë besoj se është gjendja e momentit, shkon gjua ku dhëm dhëmbi dhe prandaj ka ngatruar Florin me Flamurin, nuk ka problem. Është gjëra që ndodhin. Gjëra që ndodhin, gjëra që ndodhin.